Dhjetori për abonentët që i besojnë Alp Telekom dhe Eagle Mobile do t'jetë muaj festash. Në këtë atmosferë festive, kompania do t'lançojë për herë të parë platformën IPTV, televizionin nëpërmjet të rrjetit të internetit. Falë kësaj platforme interaktive, është televizionin që ndjek dëshirat tuaja dhe jo ju televizionin. Zëvendës drejtori i përgjithshëm dhe një herë është drejtori grupit teknik të Alp Telekom dhe Eagle Mobile, Murat Çakmak, shpjegon për Ora News këtë projekt të ri të kompanisë. IPTV will be the first one that everyone will have a different TV. Projekti më i rëndësishëm do të jetë IPTV, që është televizioni nëpërmjet rrjetit të internetit. IPTV më njanon çdo aparatur tjetër siç janë antenat e satelitit apo antenat normale të sinjalit televiziv. Pra kushdo që ka një linjë fikse do të marrë krahas shërbimin ADSL të internetit edhe atë të IPTV pa pagesë në paketë të kufizuara. Krahas kësaj, ata që kanë një linjë telefoni fikse do të mund të përfitojnë një sasi interneti falas çdo muaj. Por tradita vazhdon, shërbim cilësor me çmim të ulët. IPTV service will come with very very low prices. Sigurisht ky shërbim interneti që sapo përmendëm do të jetë pa pagesë, ndërkohë që ai IPTV do të ofrohet me një pagesë simbolike, e cila do t'i bashkangjitet shërbimit aktual fiks dhe internet. Çfarë ka bërë Alp Telekom në lidhje me problemin e kablove? We put all our cables underground. Me ndihmën e investimeve të bëra, ne i kemi vendosur kablot nën tokë, kështu që do të doja të thoja që asnjë nga kablot që shihni tani në rrugë, si janë të kompanisë tonë.